Një grabitje me armë ka ndodhur mëngjesin e së hënës në një deg banke në New Philadelphia në Athinë. Sipas informacioneve, një person i maskuar dhe me parukë ka hyrë në bankë dhe më pas, nën kërcënimin e armës ka marrë një shumë parash që ende nuk është bërë publike. Autori që ende nuk është identifikuar është arratisur me ndihmën e bashkëpunëtorit që e priste me motor në kryeqytetin grek. Policia vijon hetimet dhe për të identifikuar dhe arrestuar autorët.